Aktiviteti i përpunimit të mallrave në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend vazhdoi me intensitet edhe gjatë periudhës së pandemisë në vendin tonë, duke u renditur ndër sektorët më pak të prekur. Terminali i kontenierëve dje ka pasur në proces shkarkimi anijen tregtare Mando, me 397 njësi me kontenier. Sipas burimeve zyrtare të autoritetit portual, materialet e ndërtimit vijojnë të kryesojnë përpunimin e mallrave general. Duke se procesi i rindërtimit dhe projektet që po zbatohen në infrastrukturë po pasqyrohen edhe në kërkesën e rritje për më shumë materiale ndërtimi. Vetëm gjatë periudhës së muajit qershor 2021 në terminalin e mallrave gjenerale nga 44.300 ton mallra të përpunuar, rreth 24.000 ton i përkistin çimentos dhe hekurit, pasuar më pas me xhama me 5.906 ton dhe bërje soje me 5.197 ton. Nga ana tjetër, efektivët e mjetit patrullues të forcave të sigurisë portuale ditën e sotme kanë konstatuar dhe hequr nga kanali hyrës në portin e Durrësit një objekt të madh gome, që përbënte rrezik për sigurinë lundrimore në gjirin detar, veçanërisht atë të mjeteve turistike detare.